الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Kemi folë për shkaqet të cilat e çojnë njeriu në rënje mëkateve dhe kemi përmend për tyra klasitë e kësaj bote, epshat e kemi përmend dhe dyta është dyshimi. Nësa sot kemi folë për amikun e tretë i cili është shkak për shkaqeve që njeriu bën mëkate, ai është armiku më i madh se në ka kriju Allah subhanu wa ta'ala për njeriu është shejtani. Armiki përvetuar i muslimanit i cili urrejnë gjdo lojt vejpër të mirë nga ibadetet, gjdo vejpër e mirë e cili e knasë Allahun subhanu wa ta'ala, aj e urrejnë. Fjala shejtan, aspektin gjohësor, në rrjedh nga fjala shatana, e cili dhe tatë i lerguar. Andaj, përshkak lërgimi ti nga mëshira Allahu subhanu wa ta'ala, është thirë shejtan. Si shka dhe kuptim tjetër, i rebeluar. Përshkak se ka rebelu ndaj urdrave të Allahu subhanu wa ta'ala, si shka thanë Allahu, wa kana min al-jinn fa fasaqa an amri rabbih. Ne ban të shartë Allahu subhanahu wa taala se ka qenë prej gjinëve. Do thotë shejtani është gjinn. Dhe Allahu ka kriju dy lloj krijesa të cilat janë obliguar me vepra të mira. Në ditën e Kiametit pyeten për veprat e tyra janë njerëzit edhe gjinët. Shejtani është prej gjinëve. Kur e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala për sejdë me bë Ademit, nuk i ka bë. Fa fasaqa an amri rabbih, dhe dal nga urdhri i Zotit. Vet, në thot dër nga urdhri Allahu subhanahu wa taala dhe kjo e bani që të largohet dhe amur emrin shejtan. Kështu që çdo gjin i cili del nga urdhri Allahu subhanahu wa taala, nuk e respekton Allahu subhanahu wa taala, del nga ki din, thirret shejtan. Do të thonë gjini ose është musliman ose është shejtan. Allahu subhanahu wa taala flet për këtë, thot inna ma yamurukum bis su'i wal fahsha, flet për misionin e këtina, se çfarë misioni ka, thot إنما يأمركم بالسوء والفحشاء يردون ذيبرة كسية ذنا مراليتات وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ذي يشتن تفلتني برا الله ونطسنو كدني نظر يفتن ذيبرة كسية ويشتن يرزي تدد فلاس نيمر تا الله سبحانه وتعالى درس الله سكت بايا ما تسكا كرجا درس سكتان الله تأردنا سكان دلو واتندليس ديكوش فلات نيمر تا الله سبحانه وتعالى با اندلو الله اسبا اردونا ذيبر Natat edhe veprat e këqija, edhe thonjat të cilat thuhen për Allahun, e që njerëzit nuk kanë dituri rreth sajna, janë nga shejtani. Dhe kjo është misioni i shejtanit. Allahu subhanahu wa taala ja ka tërhequr vërejtën e muslimanëve se shejtani është armik i hapët i njeriu, dhe thotë inna shejtana lakum aduun. Vërtet shejtani është armik i juaj i hapët, fattakhidhuhu aduwa, edhe merrni si armik, mos e merrni si mik. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ai thret partinë e vet, i thret njerëzit e vet, pasues të vet, se të pasojnë që të jenë prej banorëve të zjarrit. Nga se nuk vepron, nuk dëshiron për njeriu përveç se jetën e vështirë në këtë botë dhe ditën e Kiametit dënimin. Andaj Allahu subhanahu wa taala ka zbritur në Kur'an një sure komplet për kërkimin mbrojtje të Allahut nga shejtani. Ai është sura An-Nas, dhe ka thonë min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas. Dhe kërkon njeriu mbrojtje gjatë kësaj sure, në këtë sure gjatë leximit të kësaj sure, që Allahu më mbrojt nga cytjet, nga vesvesat të cilat i vijnë nga cytësi, që ai shejtani i cili bën cytje në gjoksat e njerëzve. Ashtu që e ka thënë An-Nas, do të thotë cytës. Do të thotë i gjun ato në vesvesat në gjoksat e njerëzve dhe i bën për të dyshuar, i shten me vepra të këqija gjithatë. Ndërsa shejtanat janë dy lloj, nuk është vetëm një lloj. Në Kur'an Allahu subhanahu wa taala ka përmend dy lloj shejtana. Thot: "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal-jinn." Ne çdo pejgamberi kemi bën armiq. Do thotë çdo pejgamber dhe çdo musliman i cili pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka dy lloj armik. Ata janë shayatin al-insi wal-jinn, shejtanat prej njerëzve dhe xhinëve, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurra, të cilët e inspirojnë njëri tjetrin fjalë mashtruese. Në thot, shejtanat për njerëzve janë ato të cilët e kryjnë obligimet apo e kryjnë misionin e shejtanit dhe e kryjnë punët e tina, urdhrojnë njerëzën dhe veprat këqija dhe ndalojnë nga të mirat. Ndalojnë nga të mirat, njëjtë në thot një mision e kanë, edhe pse është njeri a e lunë veprën e shejtanit, andaj Allah subhanahu wa taala e ka quajtur në Kur'an shejtan. Dhe ka thonë që çdo pejgamber ka pas kësaj lloj armiq, ndonë armiq për gjinëve, shejtana, dhe armiq për njerëzve, shejtana.
Andaj Allahu subhanahu wa taala ka obligu muslimanin që në çdo rast, për shkak se armiku është i madh, armiku është i fortë, ka kërkuar nga muslimani që gjithmonë ai me kërku mbrojtje nga Allahu subhanahu wa taala nga sherrri i tij, nga të kësijat e tij. Andaj fe idha qara'tal Qur'an, derisa në fillim të Kur'anit, nëse fillon me lexu Kur'an, ka thënë fe idha qara'tal Qur'an fasta'id billahi minash-shaytanir rajim. Edhe nëse fillon me lexu Kur'an para se më fillojë kërkon mbrojtje të Allahut nga shejtani i mallkuar. Jo vetëm këtë, por në çdo rast ka obligua, ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala nga njeri që ai me kërku mbrojtje të Allahut nga shejtani. Nëse shejtani nuk e lën asnjë çast rahat, andaj ka ardhur edhe deri në lindje fëmia kur lind, shejtani nuk e lën rahat. Ka ardhur hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se transmeton Abu Huraira, "Tat kullu bani Adam yamussu shejtan." Çdo bita ademit kur lind, lindje e prek shejtani, jep mes. Jo me waladathu umun, ditën kur e lind nana e tij, illa Maryama wa ibnaha. Përveç Maryamit që s'na ka bëu këtë, edhe birit saj. Siç mundohet edhe para vdekjes. Mi më bizutru njeriu, do thot në lindje edhe në vdekje deri, do thot puna e tij është prej lindjes e deri në vdekje mos melon njeriu në rahat. Ka ardhur hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka kërkuar mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej shejtanit, edhe ka kërkuar mbrojtje mbi disa gjëra, ka thënë Allahumma inna a'udhu bika min at-taraddi. O Zot, unë kërkoj të mbrojësh ti prej përplasjes, domethënë mos më rro prej një vendi të lartë mu përplas. Wal hadm, siç ka kërkuar mbrojtje me zon shtëpia ose donjë sen mushim e me zon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka kërkuar mbrojtje edhe prej kësaj. Wal gharq, ka kërkuar mbrojtje me mbrojtje Allahu nga fundosja. Wal harq, edhe ka kërkuar që Allahu më mbrojt nga zjarri, mos më djeg me zjarr. Wa'udhu bika an yatakhabbatani shaytanu 'inda al-maut, dhe kërkoj të te mbrojtje që mos të më zotron shejtani para vdekjes. Do thot, mos më zotru shejtani para vdekjes, kanë dhënë ulemat kanë shpjeguar ka për qëllim që mos më humb shpresat në momentet e çastë të vdekjes të Allahu subhanahu wa taala, ose më humb shpresat në Allahu subhanahu wa taala për shkak të smundjes, edhe me këtë shpinën në çastet e vdekjes. A'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira, dhe kërkoj prej teje Zot të mbrojsh mos vdes në rrugën tënde duke ia kthy shpinën në luftë, mos më vdek në xhihad me shpinën e kthimet, do të thotë duke ik. Ka kërkuar pejgamberi sa se Allah më mbrojë nga kjo. A'udhu bika min amuta ladiga, apo o Zot të mbrojsh mua që të vdes nga kafshimi, do të thonë kafshimi i gjarpnit ose ndonjë egërsirë tjetër ose ndonjë insekt i cili është helmus. Ka kërkuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që më mbrojtë Allahu nga kjo, nuk ka dëshiruar të vdes në atë mënyrë. Siç e shoqëron edhe gjatë ushqimit, do thotë nuk e lë rahat. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam transmeton Hudhaifa, thotë kunna idha hadarna ma'an nabi sallallahu alajhi wasallam ta'aman, kur ishmi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe bishmi ndonjë shem e hongër së bashku, lemna dha e idea na hatta yabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kemi pas sa zakon Hudhaifa radhiyallahu anhu që s'kemi fillu në shem me hongër ose me vnu dorën në shem para se me fillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë kanë pas kët edukat se nuk e kanë fillu me hongër në shem para se me fillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka fillu ai pastaj kanë fillu sahabët. Wa inna hadarna ma'hu marratan ta'ama, nihar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kemi pasprur një shem, fa ja'iriyatun ka'annaha tudfa, dha ardhi vajza re sikur me kon te shtyn dikush prej mbrapa, sikur me kon te shtyn dikush prej mbrapa, fa dhahaba li tadha yadaha fi at'am, dha ka ardha te ka dash me nu dorën e saj në ushqim me hangër, mi po monira e ardha sa saj sikur me kon te shtyn dikush prej mbrapa. فاخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدها, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot e kapi për dorën e saj, duke zgjata e dorën me shtin ushim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka kap dorën. Thumma jaa arabiy ka'annama yudfa fa biyadihi, thot pastaj erdh një fshatar burr atë sukur mu kon të shtin dikush prej mbrapa, dhe ka ardhur thot ju ka vërsul ushqimit e ka zgjat dorën për ushim. فاخذ بيده, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka kap dorën edhe atij, do thotë ka kap dorën asaj vajzës së tre, asaj çikës vogël, edhe ja ka kap dorën atij fshatarit të cilët sukur mi pashtin dikush prej mbrapa, thotë i kanë ardhur, i kanë zgjat durr për mahar. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna shaytan yastahillu ta'ama an la yuzkar ismullah alayh, shaytani e ban halal, ju lejohet e ban halal për veti me hongër me një shem të cilën nuk bëhet në emër të Allahut, domethënë nuk thuhet fjala bismillah. Wa annahu jaha bi hadhihi al-jariya listahilla biha, dhe thot se ka ardhur shejtani me këtë vajzën e re, ka ardhur për me shtyme e hangër kjo ushqim pa bismillah, edhe që më u bë halal aty me hangër në këtë ushqim. Fa akhadtu bi yadiha, edhe unë e kapa thot për dorë këtë vajzën e re.
Fëgja e bihadhe l'arabi, pasaj e pruni këtë fshatarin, li estihille bihi, që ta ban halal ushimin për me hangër atë, me shti fshatarin me hangër pa bismillah, fë e khattu bia dihi, edhe on e kapat të përdore edhe këta. Walladhi nëfsi bia di, pashatan dorën të cilët të shpirti im, inë jedehu fi jedi ma jediha. Pashatan dorën të cilët të shpirti im, dhe për nga mbejri sallallahu aleyhi sallam, ndorën që e kam kapur në tasaj vajzës, bashkë me të edhe dora shejtanit është ndorën të ime. E kam pengua, mësë me kapur, mësë me hangë në shim. Si që kanë dalu për nga mbejri sallallahu aleyhi sallam, me hangër muslimani me dorën e majtë, ka thonë, idha ekele ahadukum feljekul bjemini, nëse ha ndikush nga ju shim, let ha me dorën e djati, o idha sharibe feljeshrëb bjemini, dhe kur të pin, let të pin me dorën e ti djatë, fe inne shejtani ekul bishimari, nga se shejtani han me të majten, o eshrëbu bishimari, dhe pin me të majten. Si që ndodhë, shejtani shëqëran njeri unë jo vetëm të ushimi, e shëqëran edhe gjatë, kur ndodhën di veta, zihen me zveta, apo janë nervos dhe zinjen me zveta, edhe në këtë ras shejtani është në shëqërimin e tira. Thot, transmituse Suleiman ibn Sard, thot, kun të gjalisan ma në nëbiji sallallahu alaihi wasallam, isha ullur me pengamberin sallallahu alaihi wasallam, vora gjulani e stebbanin, dërsa dy vetë të ishin zanë dhe u shashin me zveta. Fa ahaduhuma ahmarra vajho, njonit për tyra të t'ju skuq ftyra, wa në tëfëkat audajo, dhe ju hapën, ju frin damar të qafës. Fëkale në nëbiju sallallahu alaihi wasallam, thapin nga mberi sallallahu alaihi wasallam, inni la alamu kelimetan, un e di një fjarë, le u kale ha dheba anhu ma e gjithë, si kur të thot atë fjarë, i kishtë e kalu kjo është ka është e gjithë në vetën e ti tashtë. Kale, le u kale, a udhë billahi min e shëjtani, dheba anhu ma e gjithë, si kur të të kërkan mbrojtët e Allahu nga shëjtani, i kishtë e largu kjo gjendit të cilën aj e katash. فقالوا له ان النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان اثانه بيرسونيت پیغمبري صلى الله عليه وسلم اشتو ثال سنسه ثو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم نسه ثو كركان مبرويته تا الله nga shejtani largohet kjo فقال وهل بي جنون ka thona mos jamuni smut prej gjinve qe me thon kat fjal ne thot nuk ka pranu me thon siç ka kërku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se la flasin hadithet se shejtani gjithmonë mundohet me shoqëruar njeriu apo me i bë të këqija. Ka kërku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në rastet edhe kur ka hin vetë në ujtora ka kërku mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala nga shejtanat. Ka thon Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. O Zotën kërkoj mbrojtje te ti të mbrojsh nga shejtanat, xhin, shkan femra wal khaba'ith, ashkan moshkull, do të them nga moshkull prej tyre edhe femra. Transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu, i cili flet se edhe në rastin e burrit kur flet me gruën e tij, obligohet muslimani me kërku mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala, nga se edhe në këtë rast shejtani mundohet me shfrytzuar për mbi dam muslimanit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna hadakum idha ata ahlehu, kur dikush i afrohet gruas së tij, wa qala bismillah, dhe thot në emër të Allahut, Allahumma jannibna ash-shaytan, o Zot na largo shejtanin nga ne, wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, dhe na largo shejtanin nga ato fëmijët që na jep ti. E nëse Allahu nga janat i jep aty ndo një fëmi, nuk ka mundësi shejtani t'i bën dëm ati fëmijës asë që zatron, të mbi zatron. Si që ka përmenjë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ju shkërsnu ati personit i cili kalën para muslimanit, para njeriut i cili të është të falë në mas, se veprën të cilën e të e bën është prej veprave të shejtanit. Në të të muslimanin, apo njeri nuk e lera ha shejtani edhe në këtë rast. Në thot mundohet me shtin nëse smundet diçka tjetër, mundohet edhe këta me shfrytzu, me shtin dikan me i dal përpara atij që është u fal namaz. Transmeton Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, sahabi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi ka thon, idha marra bayna yaday ahadikum, nëse para jush ndonjonit për juve ka lënë diçka, wa hu yusalli, ndërsa ti je të fal namazin, falyamna'uhu, le ta pengon. Në thot nëse je të fal namazin, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse je të ka fal namazin edhe vjen dikush ti të fal namazin do me kalu para teje, pengoje me dorë, mos e lë me kalu. Fe in eba falyamna'u, nëse ai s'don mundal, mundohu prap ta pengojsh. Fe in eba falyuqatilhu, nëse prap nuk pranon, atëherë falyuqatilhu, luftoje. Do thot me dhun mos e lë me dorë përpara. Fe inma huwa shaytan, nëse ai është shejtan. Do thot ka kap shejtani atë, edhe është e obliguar me bë veprën e shejtanit. Sish ka lemru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka porosit muslimanin për me kërku mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala nga shejtani edhe mëngjes edhe mbrëmje. Do të thonë çdo rast është rrezik nga kjo armik. Transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu thot
قال أبو بكر يا رسول الله مرني بشيء أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت يا يدرغوري الله تكاثن أبو بكر ترغم دشكا një porosi apo një vepër që ta bëjnë mëngjes edhe në mbrëmje. E ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka porosit thot Allahumma alim al-ghaibi wash-shahada. O Zot, i cili i din atë çka është e fshehur, të fshehtën dhe e di atë çka shihet. Fatira as-samawati wal-ard, krijuesi i qiellit dhe i tokës, Rabb kulli shay'in wa malika, dhe Zot i çdo gjëje dhe sunduesi i saj. Ashhadu an la ilaha illa ant, dashmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, a'udhu bika min sharri nafsi, kërkoj të mbrojsh mua nga e keqja e vetes, wa min sharri shejtani, edhe më mbrojt nga të këqija të shejtanit, wa shirkihi, edhe nga shirkin, nga kufrin në të cilën të qanë shejtani me vepru. Kale kulhu idha asbahta wa idha amsejta wa idha akhatta madhja'a, e i ka porosit për nga mberi sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakrin, ka thënë thuje këta të seher kur të gjëzgjohesh mëngjes edhe në mbrëmje, edhe kur të bish me flet. Në thënë çdo rast, këto tre raste e bën për më mbrojt, në thot edhe në mëngjes ka mundësi të vinë sulme nga shejtani, edhe në mbrëmje ka mundësi me sulme nga shejtani, po edhe gjatë natës ka mundësi me sulme nga shejtani. Pejgamberi sa më ka porositë që këto tre raste ta bën këtë lutje. Transmeton Xhabiri radiyallahu an i biri Abdullah se ka dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë inna shejtani yahdhuru ahadakum 'inda kulli shay'in min sha'ni. Se shejtani i prezanton te njeriu seher që don me vepru diçka e ka shejtanin aty. Seher që don me vepru diçka shejtanin e ka aty. Hatta yahdhuru 'inda ta'ami, derisa prezanton me tan gjat ushqimit. Wa idha saqata min ahadikum laqma, ya nas danyanit per juve i bjen kashorja e bukës. La tafshin falyamut ma kana min adha. Aja që kanë gjithet për buke, le ta merë atë kashorën e bukës edhe le ta pastrën dhe le ta hanë, thume li kulha, pasaj le ta hanë, wala jeda ahali shejtan, e mos t'ja le shejtanit, nëse shejtanit shpizën këtë rast, e mundohet me ushi nga aja që katë karoti nga dora. Mi po, Allahu subhana wa ta'ala nëse besimtari mirët me këtë lutje, edhe jetën me të që ka porosit për nga mberi sallallari e sallem, kjo e bëhet një loj mburoj e këti, dhe nuk ka mundësi shejtani apo kështjell e cila e pengon shejtanin nga sulmet të cilat mundohet mja drejtu besimtarit. Në tëtë muslimani është në kështjell dhe isa ki jetën me këtë lutje, jetën me këtë që e ka porosit për nga mberi sallallahu sallam dhe është në mbrojtje nga shejtani i malkuar. Mbirë po mbrejt pas taj sundimi i ti, bimeqët e ti dhe ata të cilat nuk besojnë. Thot Allahu subhanahu wa taala innehu leysa lahu sultanun ala alladhina amanu, nuk ka ai zotrim mbi ata te cilet kan besua, wa ala rabbi metawakkalun, edhe qe mbështeten ne Allahu subhanahu wa taala, do thot qe kan besu dhe kërkojn mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala, gjithmonë kan mbrojtje ne Allahu dhe kërkojn nga i mbrojtje te ata, nuk ka mundsi shejtanit ju ban dëm. Pasaj thot Allah inma sultanuhu ala alladhina tawallawnahu, po ai ka zotrim bizatrim ka mbi ata të cilët e kanë marrë si mekata, walladhina hum bihi mushrikun, edhe ata të cilët i bojnë shirk Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj ditën e kiametit shejtani u thot njerëzve, ju thot ditën e kiametit shejtani e mbar një fjalim, nga se njerëzit ditën e kiametit mundohen gjitha fajet mi alon shejtanit, se shejtani e kanë i cilin e kanë zirë nga rruga, kjo është i cilin e ka mashtru, kjo është i cilin e ka thonë bëni këta, kjo është i cilin e ka thonë ndali nga kjo, kjo është i cilin e ka bëni këta. Të këqia mundohen me gjithë një arsye që me shpëtu nga dënimi Allahu subhanu wa ta'la. E pas të ingritë të shejtani edhe mbar një fjalim atyre njerëzve, e prej fjalve që ka ju thot atyre, wa ma kane li alejkum in sultan, one s'kum pas zëtërim bi ju, one nuk ju kumshti juve me fuqive prani qështu, nuk ju kumshti me zar me bon haramin. Unë nuk i kumë shti me zarë, se s'kam pas fuqim ju shti juve me zarë. Illa ndaut të kom, mi po unë ju kumë thirë, fes të gjëbë të mli, e ju më i një përgjith thirës të ime. Unë ju kumë thonë, hajde me vepru kështu, ju keni tha mirë po vimi, hajde bëni këta, ju keni ba, mi po në nuk e kam marë asnjanin për juve me dhunë, me presjan, me shti me bon atë mëkatin. Fela të lumu, një valu mu, në fuse kom, andaj mësë më fajsani mua, për fajsani e vetën e juaj, se ju një vetat të cilët keni dasht ju përgjithni thirës të ime. Andaj Allahu subhanahu wa taala thot: "Alam tara anna arsalna shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum azza?" A nuk e shihni se ne i kemi lëshuar shejtanat, dhe ata shejtanat i nxisin kafirat mi veprua të vepra të cilat i veprojnë. Në ato shejtani ka sundim, ka zotrim mbi ata të cilat i kanë marrë për mik shejtanin, edhe që i bojnë shirk Allahu subhanahu wa taala, këto njerëz shejtani i shten
me vepru vepra kësia dhe i nxit në të kësia, do të thotë gjithmonë ata janë nën kontrollin e shejtanit. Prej vesveseve dhe kurthave të cilët i ban shejtani njeriu, apo që i ka bë dhe që i ban, e para ka qenë nxirrja e prindrave të njerëzis, Ademin alayhissalam dhe gruën e bashkëshortën e tij nga xhaneti. Kjo ka qenë hapi i parë ku shejtani ka tregu armiqësinë e vet ndaj njerëzve. Ka tregu armiqësinë e vet që ka ndaj njeriu. Dhe kjo armiqësi ka vazhduar edhe vazhdon. Pas kësaj na që i ka nxirrë nga xhaneti. Aleikum selam wa rahmetullah. Pas kësaj që shejtani ka nxirrë nga xhaneti Ademin alayhissalam dhe bashkëshortën e tij, tash ai Allah subhanahu wa taala i ka premtu besimtarve se nëse ata kryjnë obligimet të cilat u ka dhënë, në ndalohen nga të këqijat, do t'i kthem prapë në vatanin e tyre të cilën e kanë pas, ai është xheneti. E shejtani tash ti vepra e tij pas saj pasi që i ka nxirr është, apo misioni i tij është që mos më lënë asnjënin prej njerëzve më u kthi prapë me hin atë ku kanë Ademi alayhissalam. Andaj Allah subhanahu wa taala flet për ngjarën siç u ka ndodhur. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجره الا ان تكونا ملكين او تكونا من الخالدين سسي كما اشتروا شيطاني ادم عليه السلام për me nxirr nga xheneti. U ka thon Ademit alayhis salam dhe bashortës ti se nuk ju ka ndaluar Zoti juaj nga kjo pemë, të cilën ju nuk po e hani pasi që një pemë ja kishte ndaluar Allahu prej pemëve që mos të hajnë nga frytet e asaj pemë. Ka thon jo, nuk ja ka ndaluar vetëm që mos të bëheni melek apo an tekuna min al-khalidin, mos të bëheni të përhershëm. Në thotë si të hanë ju këtë pëjmë, këni me mejtë gjennet për gjithmonë, edhe këni me jetua, kur s'këni me vdekë. Wa kasemuhuma inni lekuma lemina nasihin, edhe jësh përbetua shejtani, se këtë që ka jam të ja thonu juve, është e vërtejtë dhe se onë jam besnik nda jush. Në thotë shejtani është krijese pa tërshme, s'ka tërpa, u thëmë. Pse betohet, nuk është problem, në thotë aje ka vendosë me shku për gjehennem. Dhe betohet për ndëri vepër se është e mirë edhe pse ajo vepër është e keqe. Siç e shenjë edhe nga ajeti se mjet i luftës të cilën ai e përdor apo armë të cilën ai e ka është që gjonave më janë ndryshuar emrat, sendeve janë ndryshon emrat dhe ti vjen në formën të cilën nuk janë. Në atë pemën të cilën ja ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, e cila është mëkat. Sikur kish ardhet i kish thonë Ademit dhe bashkëshortës tij, hani në këtë pemë, se kjo pemë është e ndaluar dhe është mëkat. A kish hangër Ademi alayhis salam? S'kish hangër Ademi alayhis salam, sikur ti kish thonë ai atë që ka ka emrin, çfarë emri ka pema? Në do ta kish thonë në realitetin se çfarë është realiteti i pemës, nuk e kish hangër Ademi alayhis salam. Pa ja ka ditë se nëse i thot Ademit hani në këtë pemë, se këtë pemë ja ka ndaluar Allahu, s'kish pas rezultat. Antaj rezultati ka qenë mi ndryshuar emrin. Ka dhënë nuk ka ndaluar Zoti juaj nga kjo pemë përveç se mos të bëhi melek. Do thotë, nëse hani ju këtë pemë, keni bëu melek ose keni më bëu të përhershëm. Do thotë kjo pemë e ka lënë emrin kësaj pemës që kanë ajete shajaratul khuld, pema e përhershmërisë. I ka thonë se kjo pemë është nëse han ban të përhershëm. Do thotë, kjo është ajo filozofia e shejtanit, të cilën ai thirr misionin e tij ngrit mbi këtë filozofi. Sendeve të cilat apo mëkateve që i kanë ndaluar nga ata Allahu subhanahu wa taala janë ndryshuar emrat dhe me ti zbukuruti në këtë mënyrë mashtron për mi vepru veprat e xija. Siç thotë në ajet tjetër Allahu fadallahu ma bi ghurur, i drejtoi ato Ademin dhe pasurën e tij për me vepru ato veprat e xija me mashtrim, veprën e keqe me mashtrim, domethënë me hëngë nga pema. Falamma dhaqa ash-shajara, e kur hëngrën ato nga pema, badat lahumā sawātuhumā, edhe fillun gjveshen nga trupit, dhe më thonë të shihen vendet e turpshme trupit tyne. Wa tafika jaksifani alehi ma min warakil gjenna, dhe fillun të mbolohen me pejmë të gjennetit. Wa nadahuma rabbuhuma, atëherë Allahu subhanu wa ta'ala e thirri Ademin edhe bashkortën e ti dhe tha, alam anhakuma antilkuma shëgjara, wa akullekuma inne shëjtana lekuma adumu mbin, a nuk ju ndalova on nga jo pejmë, a nuk ju tha se shëjtani është armiki juaj e hapët. Kja jetë, në e ban një qartë një send, nëse e vrejtët, se pas mëkatit, qëfar ka ndodhë? Pas hangres mëkatit, Ademi a.s. dhe bashkëshorta, e Ademit a.s. ka fillu trupi i ty në gjveshët. Në thotë, kjo është në cilën u dhëzën dhe mundohet, dhe më thonë drejtanë shejtani dhe nëzit njerëzit. Në thotë, kur fillojnë njerëzit mëkatit, dhe kjo gjveshje e cilë e shohin muslimansat, te muslimanët, ose në te bijat e muslimanëve, nuk ka ndodhë vetëm se sebep i mëkateve.
Edhe kur ndodhin mëkatet, fillon zhveshja. Kur ndodhin mëkatet, fillon zhveshja. Andaj Allahu subhanahu wa taala flet për Ademin se pas hangres pemës ka filluar zhveshja e trupit të atyre. E kanë filluar të mbulohen nga pemët e xhenetit. Pasaj Allahu subhanahu wa taala i obligoi që të zbritin tokë. Dhe zbritën tokë dhe mbet njeriu armik i shejtanit dhe shejtani armik i njeriu dhe kjo vazhdon deri në ditën e kiametit. Andaj transmeton Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an thot ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam yekulullahu azza wa jall sa Allahu thot ya adam ditën e kiametit thot o Adam tekulu labbaik wa sa'dayk ti takon përgjigje urdhro o Zot jam wal khairu fi yadayk dhe çdo mirësi është në dorën tona. Qala fa yekul akhrij ba'th an-nar ithat Allahu subhanahu wa ta'ala nzirri nga pasorset ato ata të cilët janë për xhehenam. Qala wama ba'th an-nar kush janë ato grupa e xhehenimit e zjarrit. Qala thot min kulli 1999 nga çdo mi pasors të ademit 999 për xhehenam, një për xhennet. Dhe thot thakale fa dhalike hine e shibu sagir e kur të ndodh kjo e të kërkon Allahu subhanu ata që nashin në dhaft e nan dalin prej gjdo një mi veta nashin në dhaft e nan për gjehennem e njo për gjennet në këta qaste thot pingamberi sallallari e sellem që transmiton nga Allahu në këtë raste aj i vogli pasrin gjallis më tha i vogli është i cili thinhet ju thinhen flokt wa të dha kullu dhati hamlin hamleha ndërsa të zanat i lëshojnë fëmijët e vet. Wa tara an-nasa sukara, ndërsa njerëzit i shef sikur me kanën të dehur. Wa ma hum bisukara, ndërsa nuk janë të dehur, walakin adhab Allah shadid, me dënimi i Allahut është i ashpër. Qala fashtadda dhalika alehim, dhe kjo i vështërsohet, kjo bëhet eran për njerëzit. Qalu ya rasulullah ayuna dhalika ar-rajul than sahabat kur ndëgjuan këtë fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kush është prej ative nimi vetë atë cili prej neve është ai njeri i cili më së nimi 999 për xhehenem më së nimi vetë një për shkën xhenet cili është prej neve që ka mundësi me hyjë atë në xhenet fa qala abshiru ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam unë jap mishdë ju përgëzoj fa inna man ya'juj wa ma'juj 1000 thot se prej pasardhësve të ademit janë edhe populli i xhuj dhe ma'juj ka thonë se këto prej këtyre kanë me hi 999 o këtan e njo kanë me hi prej ju e në gjennet kale thumë me kale pas taj tha për nga bejri sallallari e sallam walladhi nëfsi i bjede pasha të ndorën të cilët e shpirti em inni la atma an të kunu rubra ahlil gjenna on e shpresaj që të jeni jo një e katër të e banorve gjendetit me kon nga pasus të për nga bejri sallallari e sallam nga umejti për nga bejt fa hamidun allaha wa kebërna tha të falemdru me allahun dhe morrum të kbir thumë kale والذي نفسي بيده اني لا اطمع ان تكون ثلث اهل الجنه فصاي پیغمبري صلى الله عليه وسلم بتو پرسديته سا اونش پرسايت چتيني يو 1/3 بانورڤه جنيتيت فاحمدنا الله وكبرنا فصاينا تات فلندروم اللهم پر كتا ده مروم تكبير ثم قال والذي نفسي بيده فصاي پیغمبري صلى الله عليه وسلم بتو پرسترتي تا اني لا اطمع ان تكون شطر اهل الجنه اونش پرساي چيو تيني جنسما بانورڤه جنيتيت inna mathalukum fil umami shembulli i juaj me popujt e tjerësh ke mathali sha'rati al bayda fil jildi al thawri qad sikur shembulli asaj kima se bardh na kafshën do thon muzatin e zi apo bikën e zi ata një kime e bardhë që është ato popuj janë shumë ndërsa jo në mesin e atyre suka më kanë ajo kime e bardhë kështu dallohin nga popujt e tjerë pasoj do thot pas armiqësisë që ndodh në tokë mes shejtanit dhe njeriu që ka ndodhur me armiqësia dhe ka vazhdu, shejtani ka kërkuar nga Allahu subhanahu wa taala një kërkesë të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka plotësuar. Ka thonë: "Ra'aytaka hadha alladhi karramta 'alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila." Ka thonë Azat, pasi që ti kët Ademin e vlerësove mbi mua, do thot pasi krijesën apo pasi njerëzinë e ke vlerësuar mbi mua apo njeriu e ke vlerësuar mbi mua, atëherë nëse mjep mua ma fatëzën delin ditën e kiametit që tjetaj onë do t'i shfarosi në mëzë do t'lon njëri cilë nuk do t'alë qëjnë më kata illa përvesh një pakicën në pasarë si të ademit të gjithë do t'i qëj në vepra të këqia do t'i humbi përvesh një pakicë nga ata edhe vërtet edhe ashtu në të të këndodh shumica njërë dhe Allah ja ka dhonë këta fatëzim delin ditën e kiametit shëjtoni vepran me këta
Andaj shumica e njerëzve i bojnë shirkë Allahu subhanu wa ta'ala. Shumë popuj dhe më thonë ka darë nga dinja Allahu subhanu ka pasarësit e ademit. Dhe pakica e tyri janë të selet e falendrojnë ditën e kiametet bashkë me shejtanit shkojnë për gjehennem. Prej kurtheve të shejtanit cilët ja ban njeriut apo ja pregadit është demoralizimi i njerit apo pengesa e ti nga veprat e mira. Pasi që e mërë këta fatzim, i tha Allahu subhanu wa ta'ala, thëbima agwejteni, pasi të mëzirë muë malkove, mëzirë nga rruga e drejt, le akudan në sirata ka lë mustakim, one do të qëndroj në rrugën e drejt tanën, thumë le atijen në hum, do më thonë dhjo të qëndroj njerëzve, thumë le atijen në hum, pasaj do të ju shkojnë njerëzve min mbejni e i dihim, do të ju vi njerëzve prej për para, wa min khalfihim, dhe nga brapa, wa an aymanihim, dhe nga ana e djathtë e tyre, wa an shamailihim, dhe nga ana e majtë e tyre, wa la tajidu aktharahum shakirin, dhe shumicën e tyre nuk do ta gjejnë falëndërues. Domethënë shumica e tyre pasardh ademit nuk kanë me respektuar. Thati Ibn Abasi se fjala kur thata ila atiyannahum min bayni aydihim, se do t'ju vi atyre përpara, ka për qëllim do t'i bëj dyshohin në ahiret. Do t'i bëj me dishue në çështën e ahiretit, a do të rindallen apo nuk do të rindallen. Ndërsa fjala e tij wa min khalfihim do t'i vi për mbrapa e ka për qëllim se do t'i nxis në dunjë me dash dunjën. Wa an aymanihim, ndërsa do t'i vi aty nga ana e djathtë ka për qëllim do t'i bëj me dishue në fejen e tyre. Wa an shamailihim do t'i bëj që më u kënaqsh kur ti veprojnë mëkatat, do t'i bëj të bukur mëkatat, do t'i bëj të ëmbla mëkatat. Thot për nga mberi sallallahu alaihi wasallam hadithin të sene trasmeton Sabra ibn Abi Fakih, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, se për nga mberi sallallahu alaihi wasallam ka than, inne shejtana ka adel ibn Adem bi atruke, se shejtani qëndran në rrug të birit ademin, fa ka adel u bi tarik el islam, i ka qëndruhe në rrugën e islamit, bive të ademit, dhe në pasarëzve të ademit, edhe i thot, tuslim, i thot njeri jot, i cili dhe me pranu islamin, apo e pranon islamin, wa të dhërdinek, e pe le fejen tana, Udina abaik, edhe fejen e prindrëve to, u abaik, edhe fejen e sërgjyshave to, fa asahu fa aslam. E njeri ju thot, nuk e ka respektu dhe ka pranu fejen. Në thot, nuk e ka dëgju fjallin e shejtanit. Thumë më kada, pas kësajna, në thot, shejtanit nuk dërzohet. Edhe pas e që njeri ju e pranën islamin, a i prap nuk dërzohet. Thot për nga mbesan, thumë më kada lubi tarik il hijra, pas taj i delatin rrugën e hijrejtit. Kër njeri ju të ju ngushtohet vendi, mëkatet për rrë, shëshria e keqe, e shef që sështë të pasë mundësi, presionet, nuk ka mundësi me pru veprat e mira, ta është dënë me bo hijrejtin. Shejtani i qëndran në rrugën e hijrejtit. E i thëtë, tu hajru e të da ardhak, apo shpëngulesh, e po e letë tokën tane, o se ma e këqilin tanë, o inna methel il muhajri ke methel il farës i vittul, dërsa shembuli i muhajirit shpëngulsit, është si kur shembuli i kalit lidhur për kanopi, fa asahu fa hajar. Pastaj njeriu muslimani nuk e respekton dhe bën hijrejtin, e vazhdon rrugën. Thumma qadalu bi tariq al jihad. Pas kësaj na shejtani nuk rri dhe me kaq. Prapë i del në rrugën e jihadit, ja zën rrugën njeriu. I thot: "Tujahidu fa huwa juhdun nafsi." Po don me bë jihad ndërsa janë dhonia e shpirtit, wal mal dhe pasurisë, fa tuqatil. Ati pastaj del me luftua, fa tuqtal. E vrahesh, fa tunkahu al mar'a. E njerëzit ta martojnë gruën, do të thot pas vdekjes tonë gruaja i të martohet, o jo kësa mulman, pasuria të ndahet. Fa asahu fa jahad, e muslimani thot i mirë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja thën fjalën, do thot nuk e bën pengesë, nuk ka mundsi shejtani me pengu as në këtë rrugë, e vazhdon rrugën e tij dhe bën xhihad. Fa man fa'ala dhalika, thot pejgamberi sa kush i vepron këtë, do thot nuk e bën këtë çështje respekt shejtanin, vazhdon rrugën e tij. Fa'ala dhalika kana haqqan 'ala Allah yadkhilu al-janna. Allahu ya kabo obligim vetas se kët person me shtin xhennet. Wa man qutila kana haqqan 'ala Allah yadkhilu al-janna. Ana sevritat Allahu subhanahu prapë ka bo obligim vetas që at person me shtin xhennet. Çi thoni? Do thot çdo vepër të mirë, do thot që thon nasni rast nuk don me lan njeriu të çet. Leysa thot pejgamberi sallallahu alaihi wasalam as namaz nuk ndonë shejtani me lanë rahat njëri unë që me veprua dhe namazin të aman. Trasmeton e Bu'alatat anë Uthman ibn Abil As atan nëbija sallallahu alaihi wasallam, se Uthman ibn Abil As njënë nga sahabet ka artë për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam dhe tha, ja Rasulallah, oj dërguar i Allah, inë shejtana këtë hale bejni vë bejnë salati, shejtani po më pëngon po ndërmjesën mes mua dhe namazit, po ma hu mendin namaz, wa qiraati dhe lëzimin,
jelbisuha aleje, ma mvesh mu gjatë lezimet dhe harroj, dhe ta qka lezova, qfar e ka të bana, qfar veprova gjatë namazit. Fa kala Rasulullah s.a.s. e pengamberi s.a.s. i tha, dhalik e shejtan, aja është një shejtan, ju kalu lehu khinzib, e ka emrin khinzib. Fa idha ahsestehu fa ta'awad billahi min, nëse endin këta që ka fillu e me ndërhyjtët e mesteje dhe namazit, më ta hum bejnë qatë namazit, atëher kërkom mbrojtja ta Allah, fa ta'awad billahi min, kërka ta Allah mbrojtja për ti, me thonë, dhe në tatë thuaj, audhu billahi min e shejtan rajim, edhe pse jenë namaz. Watfal ala yasarika thalatha, edhe pështi në anën e majt tre herë, dhe tatë thuaj, audhu billahi min e shejtan rajim, edhe pështi në anën e majt, kjo mënir, dhe në tatë pengamberi sa osem e ka porosit, dhe thotë ki sahabiju, pasi e bona këta, tatë mu largoj kja jo harrejsa gjatë namazit, për shak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka porosit me thon me kërku mbrojtje te Allah. Apo si shkaqon hadithin që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot idha nudiya lis-salah adbara ash-shaytan wa lahu dharat hatta la yasma at-ta'dhin fa idha qudiya at-ta'dhin aqbala hatta idha thawa bis-salat adbara hatta idha qudiya aqbala hatta yaqtul bayna al-mar'i wa nafsihi wa yaqul udhkur kadha wa kadha. Shejtani kur tanin ezanin ik shkon deri me një vend që ka se dëgjon ezanin. Sa të përfundon ezani, kthehet për sëditje. Deri sa të fillosh ti me hip për namaz, ik. Pasi që të hish namaz, ai të vjen prap edhe thot pastaj, kujtoje që shtin filançon ti namazi, thot kujtoje që të punë, kujtoje që kët punë, kujtoje që kët punë. Kët punë të dunjas fillon me ti kujtuhet gjatë namazit. Do thot mënyrën që e përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shejtanit që asnjëherë nuk dorëzohet. Ti thrat ezan ai ik, sa ta përfundosh namaz të kthehet. Ti fillon të bëj kametin ai prap pik. Ti e fillon namazën, ti hyn namaz ai apo të vjen. Do thot asnjëherë edhe pse është vepru kët veprën e keqe, e ka marr mision të vetën, asnjëherë nuk e lejon që ti me kanë i çet. Gjithmonë do me kri atë premtimin që ne ka dhënë se ka me mundu me nxjerr një riu nga rruga e tre ditë ditën e kiametit. Andaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e bën njeriu derisa ai gjat namazit nuk e di sa rekate i fala. Thon, ai fala 1, ai fala 2 apo ai fala 3, këtë kjo është prej shejtanit i cili gjat namazit ja kujton veprat e dunjas, të cilat i ka pas para se me hin namaz, qëllimisht që me harru ai dhe me paksu atë shpërblimin e namazit. Domethënë njeriu me mejt namazin, derisa dikush ndoshta gjat namazit hyn namaz edhe del dhe nuk e di as çka ka lexuar gjat namazit. Në thotë që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se dikush prej namazit nuk fiton kur gjo. Dikush fiton 1/10 në namazit, dikush e fiton 1/9 të namazit, dikush në thotë njëti namaz. Dy persona të njëjtin namaz e bojnë, njëri përfiton më tej përpi tjetrit, dikush mbet vetë se çohet edhe ulet edhe kur gjo fiton nga namazi. Dikush e fiton 1/3, dikush e fiton 1/2, dikush nuk fiton kur gjo. Kështu me radhë. Pastaj prej çështjeve edhe kurthave të cilat mundohet shejtani mja bën njeriu është me dyshuën fejen e tij. I bën dyshime. Jësë vesëm që ndonë nga veprat e mira, po mundohet me i pru njeriu dyshime dhe sa aj me dyshue në fejën e ti. Trasmetën e Buhurejra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, jeti shejtanu ahadukum fequlu men khalaqa kadha. Vjen shejtani te njerit edhe i thot, e kujton, i thot, kush e ka kriju fulan sendin? Edhe normalisht më thon Allahu e ka kriju atë. Mendon për një krijes, thuaj ka kriju Allahu. Men khalaka kadha wa kadha, kush e ka kriju këta, kush e ka kriju këta, këta kush e ka kriju këta, kush e ka kriju këta. Në fund i thot hatta yaqulu men khalaqa rabbuk, në fund i thot e kush e ka kriju zotin tan. Ka thënë pejgamberi se idha balaga dhalika falyasta'id billahi walyantahi, e kush arrin deri te kjo mendime derisa ja bjen shejtani edhe këta edhe i thot kush ta ka kriju zotin tan, atëherë let kërkon mbrojtje te Allahu, let ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, edhe let përfundon mos ta çon më gjat. Në rivajt tjetër kush e gjen këtë let thot amantu billah, un besoj në Allahun subhanahu wa taala. Andaj sahabët kanë ndodhur kjo edhe me sahabët kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë thon, transmeton Abu Huraira, jaa nasu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fasalu, kanë ardhur disa njerëz dhe kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, inna najid fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bih, na në veten ton gjojm dhe një herë disa kërkujtime që kanë bën në zemër na bën për krija rasulullah, nuk mujna me thon me goja ta, nuk mujna me ta tregu se çfarë na vjen. Na thotë këto e kanë rrit atë, e kanë po më katë madh çysh kina mundsina me thon këta, veç ajo që i ka kaluar na për mend ndonjëherë apo na për zemër. E ju ka thon pejgamberi sa waqad wajadtumu, thotë e keni gjetë, ju kanë ndodh? Ka thon po, qalu na'am, po ya rasulullah. Qal dha ka sarih iman, kjo është imani i pastër. Imani i sorpse, sa e ka gjetë, shejtani ka arrit deri ajo që më ia çu atçitën, më ia bë vezvesën. Mirë po, kjo muslimani sahabët e kanë po këta që me thonë këtë është më kati madhë,
kanë pas frikë nga Allahu subhanahu wa taala, ka thonë pejgamberi, kjo flet për imanin e juaj, imanin e qartë, se imani i madh, imani i zemrës, ofton i qartë, i pastër, ja ka rrit këtë vepër, vetë që i ka shku mendën për të, ja ka rrit këtë vepër të keqe, ja ka bën si vepër e madhe e keqe. Andaj, për shkak imanit që është i madh, atë keni pas që është e keqe. Se ka thënë Rasulullah, nas mujna me ta kallzu ti sa e madh është kjo vepër. E ka thënë, kjo është imani që ja ka shtimi pa këtë vepër të keqe, se mos ti shkon çështja e imanit, ju e kishit pa këtë vepër, vepër të mirë ose vepër e cila nuk bën ndonjë të keqe, e kishit thënë shumë lehtë. Siç shejtani mundohet në jamë shtinë të njëri dyshime, vezvese. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ditë këtë. Dhe një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çishë transmeton gruaja e tij Safiye bint Hayy radhiyallahu anha, kjo gruaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thotë, kanë nabi sallallahu alaihi wasallam mu'takifan, ishte pejgamberi në i'tikaf, në xhami, mshel të bëj ibadet. Fatitu azuru leilan, dhe kam ardha vizitoj gjatë natës. Ka ardha ajo me vizitu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam natën te xhamia. Domethën ka qenë shtëpia e saj afër xhamisë. Thumë kumtu li anqale, pasaj u ngrit atë për mukti me shkuat te shtëpia e vet. Pejgamberi ka pas shtëpinë e vet dhoma atë këti ka pas afër për rreth xhamisë. Faqam ma'i li yuqallibani, a pejgamberi tha të çuam me mua që mund përqiet, mund kthi deri te shtëpia. Wa kana maskanuha fi dari Usame ibn Zeid, qendrimi i saj ka qenë në shtëpinë e Usame ibn Zeid. Do thon over xhamis. Fa marra rajulan min ansari, dhe dy persona nga ansarët kanë kaluar rrugës në çat kokur pejgamberi u kon me Safijen, ndërsa ato se kanë ditë se kush është kjo grua e cila është u biseduar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ndërsa u kon gruaja e pejgamberit. Falamma ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam asra'a, kur kanë pa pejgamberin se është me gruan e tij janë ngutën edhe kanë munduar me kalu shpejt. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rislikuma, pejgamberi u tha atyre ndaleni. Inna Safiye bint Hayy, ta kjo është Safia. Ata kanë ditë se pejgamberi ka një gruaj imin Safia, ndonë kanë ditë gruan e pejgamberit. Ka thonë kjo është gruaja ime Safia bint Hayy. Faqala subhanallahu, ta subhanallahu ya rasulullah. O i dërguari Allahut, do thotë na nuk të akuzojna me diçka, o i dërguari Allahut, çish ka mosi na me dishu për ti. Tha pejgamberi, inna shaytana yajri min al-insani majra ad-dami. Shaytani ecën trupin e njerit sukur që ecë gjaki. Inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikum sharra. Unë kishta frikë, pa ta frikë se shaytani po shtin zemrat e juve ndonjë sharr. Për çon ndonjë vezëse, më thon se pejgamberi ku më ditë me cilën gruën e kujt u kanë. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për mja he këta, mja mësu njerëzve që du të mi largu të dyshimet, dhe në rastet kër njëri ka mësit një kosh me dyshute të diçka, mundohet mja he këmës mi lanë dhe shëjtanit që me shtije vezvese të ajtë. Se shëjtani edhe në këtë rast, edhe në rastin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në të ishte mundu me kanë me e bon këtë kësharë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, jo për pejgamberin ja ka tërhejt vrejtën sahabo dhe u ka thonë se unë e di se shejtani hec në trupin e njerit sukur gjaki, andaj për me ja hek ju e këtë dëshem nëse vjen nga shejtani, tu ke pas pejgamberin këtë frikë, për ju të regoj se kjo gruja cila është pashkë me mu, është gruja e me Safia bintu Hayy. Pre kurteve të shejtanit është që mundohet me shti njerijun në të tepric ose mangësi në çështjet e dinit, mi rrit disa çështje me teprua ose me lën disa çështje mangësi. Nëse Allah subhanahu wa taala ka bën umetin e pejgamberit sa sam ummet mesëm, ka thonë vetë këdhali ke jaalnakum ummatan wasata li takunu shuhada ala nas, na kështu kemi bën ju ummet të mesëm për me kanën dëshmitar për popujt e tjerë. Do thotë umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është dëshmitar për këtë popujt e tjerë. Për shkak se ditën e kiametit kan me dal popujt edhe Allahu ka më pyetën, a ju ka ardhur ju i dërguar Nuhi alayhisalam, a ja ka përcjell fein ju? Kan me thon populli Nuhit, ja, Nuhi kur jos na ka thon neve, nuk e ka përcjell fein çka e te e ke obliguar. Ka me thon Allahu subhanahu popujt e tjerë pejgamberët, këtë kanë refuzuar. E pastaj Allahu subhanahu ka vepruar umetin e pejgamberit dëshmitar kundër popujve të tjerë. Kan me thon umeti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se Nuhi e ka përcjell fein. E qysh ka me dit, ka thonë se pejgamberi unë ka ardhën me Koran dhe në ka lemrua me Koran se Nuhi e ka përcjellën fenën dhe kanë më kanë dëshmitar. Andaj thëtë Allah subhanu wa ta'ala, wa këdhali ke gjaallankum ummeten wasata, në kështu kemi bo ju e populli mesëm, li te kunu shuhada ale nas me kanë dëshmitar për popojt e tjirë. Nga shembuj të cilët mujmi mi përmenjë për shembul për njëzve të cilët e kanë teprua, njerëz kanë qenë për shembull mushrikë kanë bëj ibadet Allahun subhanahu wa taala. Mi po i kanë shtimi bëj ibadet edhe kanë edhe dikant tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kanë bëj ibadet edhe Allahun, kanë bën edhe tjetër kanë. Pastaj kanë dalë të tjerë të cilët se kanë bë kërkan ibadet. Do të thonë tani që i thon ateistat, natkoh i kanë thon dehrauin
Në thot njerëz të kohës, janë kon materialista, kanë besu që koha është çdo gjë e cila e ka prua, nuk ekziston krijues. Në thot disa e kanë lënë këtë, disa e kanë tepruë krejt. Allahu s'më ka prua umetin e pejgamberit mesëm. Në thot e bojnë ibadet Allahun subhanahu wa taala, s'bojnë që tërkan ibadet, po as nuk e mohojnë ibadetin që do të më bëj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj do thot njerëz të cilët kanë tepruar me Allahun subhanahu wa taala. Disa njerëz kanë tepruar me pejgambert. Ka prej njerëzve, për shembull sukur janë krishterët, i kanë rrit pejgambert sukur Isën e kanë bëu Zot. Jehuditë kanë bëu Zeirin Zot. Kanë ardhur të tjerë, ato kanë pebën Israelve ka pas, që i kanë mbyt pejgambert. I kanë vrarë, ja kanë kthi shpinën, i kanë rrek. Ndërsa umeti pejgamberi është umet i mesëm. Domethënë pranon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam si pejgamber dërguar i Allahut, më po e pranon si rob i Allahut, jo si Zot. Nuk i adhurojnë pejgambert, e dinë respekt ndaj tyre, e dinë se janë të obliguar pasimin e tyre, von pasimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, as nuk e rritën atë me bozot, çka kanë vepruar krishterët dhe jehudit, po as nuk binë atë shkallën e atyre, të cilët i kanë rrej pejgambert apo i kanë përgënjeshtruar. Në thot, në çdo çështje ka njerëz të cilët i kanë kalu kufet dhe ka njerëz të cilët i kanë lënë çështjet të mungu, ndërsa umeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është i mesëm dhe gjitha kjo mangësia dhe shtojca e tepërta që ka ardhur, ka ardhur prej shejtanit. Çoftë ajo mangësia, çoftë ajo teprica. Andaj Ibn Qayyim rahimahullah thotë shejtani vepron disa mënyra për me nxjerrë njeriu nga rruga e drejtë. Do thotë nuk është vetëm se në tekçija. E para punë të cilën shejtani don me vepruar dhe me arritë qëllimin është njeriu na urdhëron me bë kufër, me nxjerrë nga dini. Në thot me qitë nga feja, me bo mushrik, ose me bo ateist, ose me bo krishter, në thot me nëzirë nga feja. Kjo është vejpra e parë e shqithanit cilën do me bo me arrit me njërijun. Nëse këte nuk ka mundësi me bo, atër qka i thot, më dohet me shni me vepru bidat. Qka janë bidatet? Vejpra të cilat nuk kanë ardhë në Koran dhe Sunet, njën vinë kundështim me Koranin dhe Sunetin, cilat nuk i ka vepru për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, dhe të i banë atë formën e ibadetit. Në thot e vepran duke më ndu mu ofru të Allah subhanu wa ta'ala. Dhe njëri ju kurban bidata, donë mu afru të Allah ma të vepra. Mi poj nuk e disa të nuk pranohen të Allah. Një randë, nuk e disa nuk pranohet të Allah subhanu wa ta'ala. Edhe kita një jetën banë ibadet, do me thonë bidate, lojt ibadetit, të sëllë nuk janë pranu me të Allah, kur si shkon menja mu pënduhe. Dhe gjithë mon mundohet, mu afru të Allah me këta vepra. Ditën e kiametit ku del, shka ka, s'ka kur gjajq. Keta të vepra si pranohen. Pse s'u koni obligu me të vepra, s'ka në orën kur anas sunet, ju kthejnë prap, edhe mejt, pa vepra. Në të shejtanit e kjesh me e dashur me shti njërin që ta se sa në mëkate. Me e dashur është të shejtanit me shti njërin që ta se sa në mëkate. Pse, se në mëkate njëriu e dit që është mëkatar, edhe ndonjë herë me ndonë mu pëndue, e bandë ndonjë të keqe, s'bakti ndërgjegje ati e vret. Do të kthejnë subhanallahu çka bona kët mëkat. E di që s'është afruar te Allahu, me këtë veprë veç s'është larguar nga Allahu. Ndërsa me bidatin nuk e din. Me bidatin mendon se s'është afruar Allahu, në realitet s'është larguar. Ai ket me bindje se s'është afruar te Allahu, asnjëherë s'shkon mendja për pendim, ndërsa në mëkat i shkon mendja për pendim, andaj te shejtani më dashëm i shtin njerëzit në bidata sesa me i shtin mëkatin. Nëse edhe këtë se arrin, atëherë mundot me i shtin mëkatin. Mëkatet të mëdha edhe të vogla. Njeriu. Do të vazhdimisht vepron edhe ja ban ja zbukuron atij mëkatet me ishtin. Nëse s'arrin edhe te kjo mëkatet e mëdha, do të thotë mundohet me ishtin të katërtën mëkatet e vogla. Nëse smundet edhe këtë, atëherë mundohet me ishtin me vepra të halal, me vepra të lejuara, po që janë ibadet. Do të thotë muzon me çështje të bukurisë kësaj dunjas, maskerrave, masa o këtën qështet më bëhat ushqimit, veshjes, këtë këtë janë të lejume. Mi po, të në kone kalon këtë gjona. Vetëm qëllimisht, e nuk ka mujtë më shtinë më shirkë, asë në bidate, asë më katët më dhoja, asë më katët vogla, të të spoku të azome këtë qështje të lejume, më së të këtë mundësi me bo vejpra të mira. Në të të edhe këtë strategji e ka shejtani. Dhe e gjashta, kur të shëfë që edhe këtë, nuk ka mundësi me fitu njeriun, nëse qëndron njeriu i fort apo muslimani i bindur i fort, atëherë kalon me një shkallë tjetër e gjashtë është kur të mejt muslimani me vepru vepra të mira, ai e shef se ki ashtu vepru vepra të mira, se ka ndërmend më ndal nga të mirat. Çka bën? I thot vepro këtë vepër, vepro këtë për veprave të mira. Shejtani thot vepro këtë vepër të mirë, vepro këtë vepër të mirë. E zën me veprat e mira që janë të vogla, mos më leju mi bë veprat e mira të mëdha. Te sa thot Ibn Qayyim ndoshta 70 dyr të veprave të mira e çon me qëllim me qëtind me një mëkat më vonë, ose mës me të lanë me i bom veprat e mirat më dhoja. Nëse ka pas se ti nuk e kinder me të mëndalen,
dhe ke vendos me vazhdu në veprat mira, atëherë spaku thot ta ndali pe veprat e mira që janë të mëdha, e ta angazhoj me veprat e mira të vogla që mos të arrijmë të veprojmë veprat e mira të mëdha. Do të kanë rrugët e shejtanit, domethënë, edhe vezveset që ja bën njeriu, edhe kurthat të cilat ja bën. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot për surën e Bakara që ishte transmeton e Buhari radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "La taj'alu buyutakum maqabir", mos i bëni shtëpijat e juaj varra, varreza, inna shaytana yanfir min al-bayt alladhi tuqra fihi suratul Bakara, se shejtani ik nga shtëpia në të cilën lexohet sura Bakara. Në thot me një shtëpi që lexohet vazhdimisht sura Bakara, shejtani nuk rrin atë shtëpi. Në thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam porosit leximin e surës Bakara në shtëpi. Siç flet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për vlerën e ajetit të Kursis, ajeti i Kursis në surën Bakara që është me rasën e Abu Hurairës, se cili ka qenë roje i Beitul Malit, domethënë magazinit të pasurisë muslimane, dhe ka ardhur disa ditë me rën shejtani në formë njeriu të ka dashur me vjedh, në fund e ka thënë Abu Hurairës disa herë, edhe ai ka thënë: "Nëse më lëshon mund të mësoj diçka." Ka thënë: "Çka?" Ka thënë: "Nëse lexon për çdo detajet e Kursisin, shejtani s'ka mundësi më të afru me të abonë në të keqe." Ndërsa kishka e ka mësu e Buhurejrën, në tëtë ka qenë shejtani, në formë njerit si hajdot me vjedhën e Buhurejra e Kazan, edhe e ka qu e Buhurejra. Nesëm e të ka vejtë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë qështë, pejgamberi ka thonë: "Emma anahu sadaka wa huwa kadhub", vërtejta ta ka thonë të vërtejten, mirë po aji është rëndësak. Në thonë dë njëherë edhe shejtani e thotë të vërtejten edhe pse është në origjinë rëndësak. Si që është edhe kërkimi mbrojtët a Allah subhanahu wa ta'ala, fillim në gjdo vejpra dhe veprimi i gjdo vejpra me bismillah, e se da ndimon muslimani më mbrojt nga shetanit, me pas përsonët e përkundojmë, wa subhanak Allahumma, u bihamdika, shadu an la ila ila, an të stakfir këtu bëjnë.